Pak aty e bëja toj toj te rruga. Nuk jam Amsterdam ose tregojën toj toj, pa ti fus edhe bolet në gojë, mos më bë mua me imitu. Je je. Me tre kshu e prap ikën me vrap, imagjino e ty, ty të sharrojnë aty merren në shtëpi. Mos e kuj me quan nga veriu toj toj toj, se ta çajnë s'ka parmendën e bythës. Po rri urt. Po shko rrëpqim se shave Adem Jasharin edhe po rri aty po të mbështesin çunat e Fierit e Kosovarët. Fal ti në emër të Adem Jasharit, bytha jote, i ke laj gojën kur të fashë në emër të Adem Jasharit. Vajte shave Adem Jasharin e prap po të mbështesin kosovarët e Fierit rrëpqim. Pidh rrëpsh. Që nga motër shin djalë ti. Ikse. Baka mungi taj taj. Balena e bur taj taj. Kë ba ky ti po ju, s'ju vje zor juve si jeni, as keni nga veriu ju. Që nga quni keq ky ora. E i lere mos e fut më. O vllai të vdek për famë, mu më kanë thonë para se më dal nga burgu, mos e fut, mos e fut, më kanë thonë Gucin e kur kam dalë nga burgu, mos u merr me të, mos i jep famë se e kanë largu gjithë. Unë kam thonë do e fus. Për famë bëjnë gjithë, unë e futa hajt pajtoni se e thashë është bërë çun e mirë valla, po ku dëgjon çfarë bëjnë ata tash, marr vesh. Ja, ka rënë depresion, po ç'a ti bëj unë mër vlla? Ça t'i bëj unë? Thot pse toj toj, unë të fol kështu gjuhë veriore. Ja, mos u merr me atë. Mos u merr me kozakun, mos mos e shaj me kozakun, më fare, gjë shokun, për zotin, lere. Lere se gjynah po bën, Ka shajt, ka shajt o vlla. Nuk o vlla, do ta marr unë, do t'i them unë ç'ke. Mos e shaj më. Po je ga burr se të pret në besë tani kot, mos i. Do ta marr unë telefonin për zotin, lere, po të mos e shaj më. Lere vari kari ka dalë sot lere vari kari. Se ti nuk e se ke sharë, ke sharë sa dush burr, vari kari. Mos e shaj më, lere. Po, ça bo, si jeni? Mirë, ça bën? Mirëmëngjes, si kaluat? I thoni Kozakun e po do bële mos shaj më, o çuna. Po grupi sa. I thoni po do bële mos shaj më, do valla. Po lere çka ka thënë ky se nuk e ngacmon më ky. Po tha ky po tha o shok, ky po tha se po më se ngacmon më me rob shtëpie, po thoja ti. O vlla, unë isha me rob shtëpie të fol me tjetrën telefon o shoku për qef. Shoku Kozakun të shaj tap tap fare. A u thash, po ky ky më lavin mua, po. Ma i zigaro, ba. Mirëmëngjes, thot ky tjetër, ky i qiu motrën fare. Po Zaku, me i topët. E, o babale, futemi pastaj. Okej. Okay. Iko vlla, i ka s'ka gjë, mos e vit mirë. Hajde, kalofshi mirë. Ne, ne. Po ky ku iku ky, a futi gjumë ky tjetri? Zoti Çela. O zoti Çela. Zoti Çela, zoti Çela, Beni. Buonanotte a te. Va bene, come stai? Edhe ti më, të qifsha mi unë të qifsha mi unë, tu. E të qifsha mi unë, se ka fajnë unë që të zovë shqipë. Ja fusëm portë, ja fusëm portë. Ma che matto, you know that? Bo, bo, e që rasë më You're mad. Matto. He non buono, this one. No, Qifsha mi tu. Ishe rrët në pidh, në pidh, në pidh, prap, prap në pidh, prap në pidh, qifsha rrot. You can't play with me when you po lose. Po ta si pidhi ty, ti rrot që në pidh. You go bene, bene. Po se ke problem ti. No con che niente con Cemo, aspetta. Po po pse më bërët me këtë pidh rrot? No, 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 sbagliato. No. Do farin, bo me farin, bo me farin. Va bene, you with me, non credi, scrivi scemo. Ma e ga mos oh, you speak too much, you oh, stop. Shut the fuck up. A flet, a flet italisht si fare? No speak English mi moj. Po je po ku e gjete këtë lodh më po. Ma che cosa sta parlando questo qua? Ça thot o vlla? Ma chi sei tu? I say you are, I say you are beautiful. U babale ça thot kjo? Nessuno, zitto. U babale ça thot kjo vlla? Se s'di italisht unë. Zitto bocca tua. As mos italisht. Adesso sono con Ça thua moj? Ça thua? Ku tu tu? Zitto, tu non sei nessuno, tu non oh, Ti moj, kineze në Italia, qifsha mirë. Ça thua, se s'di italisht unë. Arianit. Mos harroni çuna burra goca gra nesër në orën 10 tek Fabio Dushku kalojnë e madhe. Po, po Kaloni e madhe Fabio Dushku nesër në orën 10 në darkë. Jo ça nesër o, sonde vlla. Sonde. Sot në orën 10. Sonde, sonde në orën 10 ose në orën 3 tani. Nami nesër, nami. Thank you London. Hajde çuna. Ta sonde, ne sonde, sonde, ça nesër. Thank you London. Kaloni e madhe Fabio Dushku. Thank you London. Gjuni çuna, gjuni, hajde dhe këtë lojë. O, ti moj, pidh motre, ku do gjuar? Do gjuar te Fabio Dushku apo jo ti? Ju, komin Fabio Dushku, të Grup morë. moj. Ma cosa stai dicendo? Ok. Luani, Tuna, të shohin tuna, TikTok, gif të tuna, shohin Fabio një Dushku. Luani qifsha motrën. E lëshoj Luan o vlla. Ha moj, të qifsha rob se e mësuar vetëm mirë, të qifsha miu, dhe kam fajnu që më thonë shqip ty. No, devi stare zitto, tu, lui non Të qifsha miu, të Non qifsha se rob, të qifsha miu, të qifsha miu, të qifsha Edhe rob. këtë levisi qifsha kur miu. shan Shanegër. Bo bo. Devo stare zitto, lui devo parlare. Moj, ka lojë Fabio Dushku sot në ora 10 në darkë. Po se e kuptoj e Klevis, e kuptoj. Po thoj qiko vlla, se s'di unë Se tanto italisht. punti, ragazzi, se tanto punti, se tanto E punti. është pidh rob që 170.000 euro e vete ora kësaj pidh motrës. E ka qiri dashur nga Kina këtë, edhe bën pidh motra sikur ka 170.000 euro orë, pidh rob që ja. Tanto punti. Po po bëre se shkon Klevisi me këtë thotë Zanzari. O Zanzari thotë shkon shumë Klevisi me me Benin. Oh, Shuna, oh, Shuna. Oh, mamma Do do mia. kari ngojo, çfarë thua ti? Do tope me gjithë tope të mbyll. Atë ka bërë mbyllur Klevis, po fal me ne, lëre atë. Non parla brutto. E di, e di, oh, Non niente oh, scusa, a oh, me no, oh. uno parla brutto persona, a me non piace. Niente parla brutto, parla bene. Non E e e. Bërë rumsat. What? What? No No, no, I capisci speak, I speak with someone. You non zitto. No Mila, Mila, kështu se të qiva miu. Qiva rob. Shiva Raptor. Qifsha rob tu. A, qifsha rob në Po pijë. që që ajo kjo femër në Rupqinë? Është filipineze sa. O vlla, është nga Kina kjo, po e kam mësuar unë shqip, nga dy tre llafe dhe Kina. e kupton? Where are you from, o Beni? From uh, from China? Unë e kam fut i pari këtë që hyft kari kësaj. Thailand. I live in Italy, Milano. Okay. How long uh, you stay in Italy? You have long time? O Albi. Do ta mbyllon se s'kam bateri. Kam marru karikuzin. Ore, o ti, babale, di t'ja përkthesh sa ti vlla, se unë s'di. Jo. U si s'di ti? jo, thot. E, tu! Ti moj, dëgjon ti apo jo ti? Ti moj. Cosa c'è? La cosa c'è tu la Fabio Barcelona. Dushku, What? la Fabio Dushku, la Big Match, la loja këtu, la la Po, e ke TikTok. ke çantë. O Beni, tomorrow, tomorrow E ke Fabio. çantë Tu karikuzin. la O Gifti, ore la Klevis, Fabio o Klevis, Dushku, pushoj la sekondë Fabio Klevis, Dushku. pushoj se sekondë. Mos e thoj më mbiemrin, ka thënë 500 euro i zotëria. Ma chi è? Edhe Big Match? dyta, lehtë e them unë. Tomorrow Ciao.